Përshëndetje të ndëruar të rishikues, nisim tani më gjërësisht me informacionet e përgatitura për këtë edicion lajmesh. 27 ministrat për çështjet europiane të vendeve anëtare u mblodhën në Luksemburg ku diskutuan mbi çeljen e negociatave të Shqipërisë dhe Maqedonisë Veriut. Vetoja e Bullgarisë ndaj kësaj të fundit pritet të penalizojë për momentin edhe Shqipërinë. Për të mësuar më shumë rreth këtij takimi që u zhvillua pikërisht pra në Luksemburg, do të lidhemi tani drejt për së drejti me gazetoren ton Erisa Zykaj. Erisa, përshëndetje. Përshëndetje Ervin. Më konkretisht, çfarë është diskutuar në këtë takim dhe pse kjo veto e Bullgarisë pra ndaj Maqedonisë së Veriut penalizon edhe Shqipërinë? Të 27 ministrat e çështeve europiane të Bashkimit Evropian nuk kanë arritur që të gjejnë marrëveshje lidhur me hapjen e negociatave zyrtare të antarësimit midis Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë dhe midis Bashkimit Evropian dhe Maqedonisë së Veriut dhe as për kuadrin negocues. Çështja kryesore është vetoja e Bullgarisë, e cila ka nxjerr si pretendim në kuadrin e marrëdhënies së fqinjësisë me Maqedoninë e Veriut se duhet parë disa çështje lidhur me gjuhën dhe me historinë e Maqedonisë së Veriut. Shqipëria për herë të parë nuk ka patur asnjë lloj rezerve nga asnjë shtet antar lidhur me faktin nëse ajo ka përmbushur mjaftueshëm apo jo kushtet për hapjen e negociatave të antarësimit në Bashkimin Evropian. Kjo do të thotë që unanimiteti i nevojshëm për të arritur pikërisht për hapjen e negociatave të antarësimit me Shqipërinë është gjetur dhe në fakt edhe presidenca portugeze e ka artikuluar në një farë mënyrë. Është informacioni që na kanë përcjellë nga brenda takimit burimet e Bashkimit Evropian, duke thënë se tashmë Shqipëria ka ecur përpara dhe është më afër plotësimit të objektivave që janë caktuar dhe pritet që konferenca e parë ndërqeveritare me vendin të mbahet sa më shpejt të jetë e mundur. Por pikërisht siç e tha dhe ju, Ervin, problemi është vetoja e Bullgarisë sepse kjo veto e bën të pamundur aprovimin e kuadrit negocues me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Kjo pasi ka 26 vende anëtare të Bashkimit Evropian që konsiderojnë që do të ishte e pa drejt në këtë rast të avancoj vetëm me Shqipërinë dhe të lihej mbrapa Maqedonia e Veriut, duke qenë se Maqedonia e Veriut mbahet pa drejtësisht sipas tyre peng i një çështje bilaterale që nuk duhet të zgjidhej brenda kuadrit të negociatave të antarësimit. Dhe prandaj ata kanë konsideruar që prej një viti Maqedonia e Veriut ka qenë gati dhe nuk është e drejtë që vendi është mbajtur peng deri tani për shkak të kësaj çështje bilaterale me Bullgarinë, ndërkohë Shqipëria është gati tani dhe prandaj në fakt 26 vende do të donin të ecnin përpara me të dyja vendet. Dhe prandaj kjo e bën të pamundur për momentin dhe për Shqipërinë që të ecë përpara, sepse vullneti i përgjithshëm, 26 vende duan të ecin përpara me të dyja vendet. Duhet pritur që të ketë një zhbllokim nga të ngërçit që është krijuar midis Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë në mënyrë që të aprovohet kuadri negocues për të dyja vendet. Në moment që ky bëhet, atëherë do kemi një fiksim date për konferencat e para ndërqeveritare edhe me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut dhe le të themi që në këtë stad vendet janë të barabarta. Pastaj më vonë do ndryshoj rrugtimi i tyre për negociatat e antarësimit. Pra Erisa, gjithsesi pritet një skenar nga 27 vendet antare ku Shqipëria mund të kandidojë vetëm pas Maqedonisë së Veriut apo jo? Jo, kjo është e pamundur. Është e pamundur, sepse shumica e tyre dërmuese, ju rikujtoj që në vitin 2019 ka qenë vetë presidenti francez Emmanuel Macron, i cili e ka bërë dhe publikisht, ka thënë që kishte 10 vende anëtare që donin të ndanin Shqipërinë nga Maqedonia e Veriut, dhe në atë moment që në 2019 një pjesë e mirë e shteteve anëtare konsideronin që Maqedonia e Veriut ishte gati për hapjen e negociatave të antarësimit, është ndërhyrë nga Franca, nga Gjermania dhe vendet e tjera që mos bëhej kjo ndarje. Dhe prandaj ky qendrim vazhdon të mbahet edhe në këtë moment. Si pas tyre do të ishte e pa drejt, ti thuaj tani Maqedonisë së Veriut, rrini unë brapa, ne po ecim me Shqipërinë, ndërkohë që ata 26 vende konsiderojnë që nuk është faj Maqedonisë së Veriut, që vendi ka kohë që është gati dhe mbahet në mënyrë të pa drejt, nga një çështje bilaterale me Bullgarinë, mbahet peng. Prandaj, ky skenar është i pamundur për momentin. Duan të gjithë të shohin të dyja vendet që të kenë kuadrin negocues të aprovuar në të njëjtin moment dhe pastaj të fiksohet një datë për mbajtjen e konferencës
së parë ndër qeveritare. Kjo pritet që të ndodhë gjatë presidencës slovene, pasi duhet thënë që duke qenë se ka një qeveri teknike aktualisht në Bullgari, çështja duket shumë e komplikuar për të zgjidhur aktualisht, por me mbajtjen e zgjedhjeve në Bullgari ka më shumë shanse për Bashkimin Evropian, për shtetet anëtare që të bëjnë presion në Bullgarinë në mënyrë që të arrihet një konsensus brenda presidencës slovene. Dhe prandaj gjasat ekzistojnë që kuadrin negociues së bashku me fiksimin e datës për mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare me të dyja vendet të bëhet gjatë presidencës slovene. Gjithsesi, së fundmi mund themi që të 27 vendet anëtare tashmë kanë thyer atë opinionin e tyre, veçanërisht për vendet skeptike lidhur me Shqipërinë, pasi në reformat e ndërmarra ka ecur përpara apo jo? Por, vjen kjo është një pyetje shumë e rëndësishme në fakt, sepse gjithçka ka ndryshuar nga raporti i Komisionit Evropian të prezantuar në Këshillin e Ministrave të Bashkimit Evropian në datën 12 maj. Ky raport ka bërë diferencën edhe për skeptikët e zëshëm dhe të pazëshëm. Ata kanë vendosur që ka patur një përparim sipas argumentimit që ka bërë Komisioni Evropian lidhur me funksionalitetin e plot të gjykatës kushtetuese, lidhur me shkuarjes drejt funksionalitetit të plot me gjykatën e lartë, me ngritjen e strukturave të specializuara kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, SPAK dhe Byroja Hetare e Komtimit, e hetimit, është bërë përparim gjithashtu edhe me reformën zgjedhore, sepse argumentimi i Komisionit Evropian në fakt ky ka qenë që nuk duhet të mbetemi vetëm te zhvillimi i zgjedhjeve në Shqipëri. Ne kishim vënë si kusht reformën zgjedhore, ja çfarë po reformën zgjedhore, zgjedhjet kanë patur problem, por këto probleme le të zgjidhen në kuadrin e negociatave dhe mos mbahet vendi peng pikërisht për këtë. Ky argumentim i Komisionit Evropian lidhur me 6 kushtet që ishin vendosur, nga të cilat ishin këto 3 pikërisht ishin më të rëndësishme që mund të bindin të gjitha shtetet anëtare, ka dominuar dhe ka bërë në fakt që edhe ato shtete anëtare skeptike të ndryshojnë mendimin dhe tashmë të japin një po Shqipërisë lidhur me hapjen zyrtare të negociatave të anëtarësimit. Faleminderit Erisa. Faleminderit gjithashtu.